Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë ka filluar trajnimin e policëve kufitar të Shqipërisë për t'i përgatitur për fluksin e mundshëm të refugjatëve. Mund të ndodhë që emigrantët të përdorin Shqipërinë si rrugë të re për në Europën perëndimore, pasi fshinjët rajonal, Maqedonia dhe Serbia i kanë mbyllur kufin tjugor, raportojnë mediat e huaja. Ditën e djeshme OSBE-ja ka filluar një serë takimesh me policinë kufitar dhe ata të migrimit në Shqipëri në tri rajone për t'i përgatitur ata në dritën e fluksit të shtuar të emigrantëve nëpër Ballkanin perëndimor, thuhet në një njoftim të OSBE-s. Oficerët shqiptar po stërviten për t'u ballafaquar me lëvizjen e emigrantëve, para kontrollin e tyre, profilin e luftëtarëve të mundshëm terrorist dhe zbulimin e veprave kriminale. Shqipëria, e cila po ashtu po bashkëpunon me Italinë për të qenë e gatshme për fluksin e mundshëm të emigrantëve, deri tani nuk është frutëzuar si rrugë tranzitore refugjatëve për të arritur në shtetet e Europës perëndimore. Pak ditë më parë, liderët europianë dhe ata turqë vendosën që të gjithë emigrantët e mbetur në idomeni të Greqisë do të kthehen mbrapsht në Turqi.